Union absolutisht tjetrën, edhe kultura dhe mos disiplina. Nuk arsyetohet. Mendimi jam i herë fakti se kjo është parasysh Alumir, Asumir është gabim. Nëse kanë ato notën brava, absolutisht Ronaldinho ai ka pas probleme. Po, gen, kur je këtu në kontore, ka problem me kon, është si me tjerë ushtria. Me shpjegu dështim ju përmes qësojnë. Ti dëshmëgoni përgjeshëm, ka thirë shteti, kemi përfaqësu 1 milion e gjys, 2 milion banor, 5 milion. Është gabim trashanek ato ata që ne e mori paralele Shqipnia Kosovë. Ja, ja. Po na dyet i dojna. Po në shëjt Kosovë në shëjt Shqipnis. Po në përfaqësu edhe Shqipnin 10 vjetë, normalisht po të regaj drejt, kam emocione shumë a shumë, kur lunë Shqipnia se kom përfaqësu vetë. Nuk kam edhe sot. Po dhe Kosovë në dujë kam linë. Edhe na e kina një problem që Shqipnia, Kosova, gjithë shketim, për mua është palidhje. Absolut. Na e kemë një shtetë, e dojnë a Shqipnin, na shumica për neve që e na shto ku shkujnë a Shqipnin, një na vetë njëtë si në Kosovë. Për njëtë atë. Edhe absolutisht nuk më dogo që kom shku një shtetë tjetër. Me që nëse ke tema, me gjithë respektën. Jo, po, unë e pa thëmë tema është me ne që është gabim që e bojnë, se shumica e njerëzë i kam dëgju paralele. Pse po shkon për Shqipnin, pse po shkon për Kosovën, pse ata janë kualifikuar, pse na s'janë kualifikuar. Ti ke drejt në çdo gjë që do të shkon për ne që po. Po na ke pasur në hala mirë normalisht. Po çfarë çe? Që shumë kemi çe. Unë vetë fami. Çka dosh të thonë është lojtar ti më kanë më disiplinuar, më kanë më tregut me ditë ku janë ardh, me ditë për çka kanë ardh, edhe të kemi një rregull. Mrena vetë na. Jo, më na dikush para arsye se një trener nuk mund të ndron 30 lojtarë. Unë një e di që shqiptori si popull, si karakter jena që na du të minajt mi kry. Nuk jena evropian, që na jena vet, disiplinu. Një një, si në karate, këto na fitet në herë. Pa e këtë që shqiptarit, unë e majmen me kone e Dibjazit, kam qenë në ngrëmbëllim vetë, edhe e di që ka njerë kur dirëshim me blitë, dhe që kanë market, edhe kjeset ja u kontrolajke, mërvesh, të dera. Edhe para me ne ku në qëfar nivelli vdek që edhe kesen... Qka ke pas në kesen dhe patik? Në shamë, në ka, më zmilok. Me një ku, ma erët, ka ndohë që realisht edhe argije të kam li. Edhe është gabem aja, më nërvesh, është gabem. Që për shata po tam, shqiptari, përgjësi e lypë mi nejtë për mi kry. Gjeni ta që ka më shumë famra të fitness që janë më të disciplinuara. Edhe treneri, edhe një rështë janë më të federatës, edhe krej do të mi nejtë. Se rështë janë në popullim sa shtë futbol, basket, ose ato, vetë disciplinën bre me pas. Dhe për shamull, edhe na jemi mësu mua në kudë, zakonisht mua në kudë ikon. Së për në animon shteti, për në animon ajë. Unë e kom kolegë të mi që morin pjesë nga ara bodybuildingut, i kanë ka 12 personale, dhe më thonë mujtë që i ushtrojnë, i morën 4-5.000 euro në mujtë, s'pagun kur gjo për shtetë, kur merë pjesë nga ratë, me mundësit mija, ku më shku shtetit, s'ka bo kur gjo për mujtë, s'ka bo në ti për shtetit. A ki për atë qëtë ti qatë klientë që ti e ushtëran edhe apagun të atëm për qëto. A i regjistrum si punëtori shtetit. Po tash na do të manku se rale shtetit s'ka bu kur gjo. Po s'ka bu, asun s'ka bu për shtetit. Po marë për shtetit, një në të tha, po marë për shtetit kej qeveri që kanë qenë, ka bu shumë pak. Infrastrukturën e kena në në nivel. Ku është problemi? Qyre komptore e Shqipëris, ka bu kompleks, ka bu stadione, edhe normalisht.